Jemi të furnizuar rreth 98% me tekste shkollore. Kemi sasi të mjaftueshme. Interesimi i prindve është shumë i madh. Janë të kënaqur krahasuar me vitin e kaluar. Ankesat janë shumë të vogla, mundem të them. Me çmime nuk ka ankesa, siç po shihni sot është ditë e diel, ditë pushimi. Fluksi është i njëjtë me dy ditët paraprake. Jemi të furnizuar rreth 98% me tekste shkollore, me tekstet e librarisë shtëpisë botuese Dugagjini, jemi të furnizuar 100%. Librat që kanë qenë me mungesë sot i kemi të gjitha. Janë edhe disa shtëpi botuese që i kanë një tekst ose dy tekste shkollore që pritet prej të hënës të furnizohen me të gjitha tekstet shkollore. Është mëngjes dhe siç po shihet ka interesim për vlerë të librave. Libraria Dugagjini ka shpërndarë në gjitha libraritë nëpër Kosovë botime Dugagjine. Kemi sasi të mjaftueshme.